E drejta e gruas, vendi që i takon, një zgjedhje e kërkuar. Ishte kjo tema e një seminari trajnues organizuar nga shoqata Siam e specializuar në fushën e edukimit dhe legjislacionit me studentë të Fakultetit të Edukimit pranë Universitetit Aleksandër Mojsiu në Durrës. Roli i gruas në shoqëri dhe në vendimarrje është trajtuar gjerë edhe më parë, por në këtë periudhë përpara zgjedhjeve të pushtetit vendor, roli i gruas dhe përfaqësimi i saj në vendimarrje merr një tjetër vëmendje. Sigurisht që ne kemi ardhur dhe një bashkëpunim tjetër herë të tjera. Këtë kemi kërkuar në fakt që të jemi prezent në shkollën, në Fakultetin e Edukimit për të ardhur në ndihmë informacione të mëtejshme që janë në rrisi në ndryshimet e fundit që janë bërë në legjislacionin shqiptar sa i takon të drejtës së gruas. Ligji për barazinë gjinore në shoqëri është ligji i posaçëm që u kërkon punëdhënësve të marrin masa për të garantuar mos diskriminimin dhe shanset e barabarta për punësim për gratë dhe burrat në çdo sektor dhe pozicion pune. Parimi i barazisë gjinore garanton një raport të drejtë gjinor në të gjitha organet e pushtetit legjislativ, ekzekutiv dhe ato gjyqësor, si dhe në të gjitha institucionet e tjera publike të vendit.